noi, ha? Dai, chiar noi ești cu noi Google Drive, calță. Eu, bără, mic, să nu ești doar cu unui Google Drive. Să nu ești bine, da? Și vrei ești eu cu unui bine. Vă să zi? Și ca până calță să-mi tăia, apă rătiești n-a păru, da, eu, a... A menën që, dhe më thonë, presi e në zhdu ku, dhe të paka shumë, burnia ka me të pak tasht, pak o bura. Vë bërë, vërë bërë, nëme që të farë, shumë që me me rinë, në e në mësu për fillimit e sëtë për u dhe si në konkur. Kena pas Musafirë, kena pas Pleqë njërë, kena pas... Kim Halosh i qërë? Ja. Ja që? Janë, ja, janë paku. Janë paku. Edhe çdo sen, çdo ditë unë të orë tu im tu. O dru mi hub ketra dita të una. Dru, për qatë më është fjalla, se kanë lujt me të madhe. Se nuk onë që lunë nga buva së donë, ose ti, ose i qeter. Po. Po këto është për të që ditë një punë, mas pari, të në rrëta ishin, burra gra. Burri du të më konë burë, po edhe gruja gruve. E tashti, ka vetëm mas që dhe hajmë nësa dush, e as burë, as gruve. E vërtet. Po. Ja ko gruë del ma burë se burri, del, ja ko burë del ma gruë se gruja. Del edhe unë për veti. Në këtë rast e Duna James. Në këtë menim në temë. Asë një tërë fajtore gratë cila. Se? Se burat kolli, kur t'ja lëshesh, dizginet e se qafën. E na këna pas një fareni, një farë gjallinje. Dizginat? Një dizginat, na, tena u konë, që këto janë konë 40 antarë familje, 35 më konon familje. Po ka fuel një përsen. Një njëri o kullë? Një njëri, në menxez ka thonë, ti që tu, ti që tu, ti që tu. Ka dosh gruja më shkun të ponë. Na këna thonë vetët të maqinin. Grus teme. Si këmë thonë shkë. Qishë mi jam su këtimet politikës se tome? E. Me angur me një lukë këtë bashkë. Ta ashti, buri shkret punën gjithë ditën. Ha? Cëptohet në dërtim dëri. Tu hime e në të dera, ven me hime e angur i ka shure buke me përshu pak, e zatet grun të dojnë. Kumë profesin ke dola, po kumë shabotin të resa. Edhe del, e lëpëm që demokraci, burrat i lëshu në dizginat, pa kërpesh lëshu ka dush latren, burri du të me hi vetë sëd, mu pas tru, me qitë një kafe, bukën së ka hazar heq. Gruja këshu së reola? Gruja del e shetitët së koqe, të një, jo mirë, po mirë heq, një. E dyta, qëri këta djemë, edhe këta kanë mujtë që ta është më konë në përfrizaj sa ka që të venë. Po dominojnë këto edukata familjare. E vërtit. Halo ko, halo rrët, halo këllë dhe ti mëqme. Ka thonë ti lautën qëtu, ti rri me burra. Kuj ki djallin filan se di vëllë. Në diskotik? To është se di. Vjene qitë i thot djallit ka vjedhë bre, po i së përnganë. Mi hypë hunë. Ati djallit apo lip hap ku, edhe, kur se di kua, edhe ty nuk dhe vetë. Edhe hak më slup. Edhe hak më slup. Ska fjallë. Po. E, qëtu jam të tutë shumë, që dhe t'i hupën të raditat shumë, një, edhe gjithë përsën si kërë familjar, a e që konë të njëherë në konë, ka bajtë bledhe familjare, bili njëherë një. Po, ka posë dhëmë në rëfimi si në Big Brother. I ka uzu në jazitu, ka të regu që është do të bëshku. E për qëta, për qëtë Big Brother që janë njësit a shepo më nëmë babljak një me? Për të dhe? Një Big Brother dhe njerës që më shelqin me një shpi rrishin një mujtë dit. Njoni këngëtor, njoni aktor, njoni në shtek e por asë me... Jo, shumë të këmë por. Po jo, janë dhe njerës ati më shelqin me një shpi edhe rrinë aty. Si këshirë kjo atë sene të këshirë? Jo, po që së të ikon po ata. Po shka më ndën tja? Apo më mshirë që ashtu ju, a ju? Ata janë bënë forë që ashtu që ashtu. Ata që së më mshirë. Thojshim të në herë, më shka të shkoj shbonës. Thojshim. E Gjermallo Brina ka pleshnu dy jonë, a ju?
Po ta ka gjimale, he. Tha, a bon është me shkat shkysh, a bon është a ju. Pse? Thom që 30 vjetë heci me kolli, po kolli si më bon. E vërtin? Po. E aj për zën, një herë zën, me një shëshnit kjeqe. E dytë njerë zbabu bo dhe një kolli. E vërtit. Nuk ba me hime ata. E po për femrat, për rinin e sudit, dëmon femrat e thodhe pak marët pak. Për rinin e sudit, unë po të tham veç i sholla i modhi zët i afrën, tak, e i bjen me. Se be për të bajlës për tut në botën ledruve, ma keq si që tu nuk ishe të shku kërkon. Keq, del pa vetë kërkon, del gjysëm e veshme, Nuk të njërë këna shku projme me gjithë me farhorë, një mi kepa në tolë sotë, jam lënë tri i pretë me këshonë. Ta shfarë prindë ju, ajbre, ha qëfarë. E shë vojzën të anë të shku që ashtu, e shë djali të shku për në tolë të shkrimë, shka të një. A ty e të kohë familjare s'ka. Kur fa regli s'ka, kush dënë shkon ka dënë, kush